Kryeteme së Entës ishte drafti i asociacionit i propozuar nga Kryeministri Shqipëris Edi Rama. Ky propozim drejtuar Parisit dhe Berlinit ka ngjallur reagime të shumta brenda dhe jashtë vendit. Deputeti i lëvizjes vetëvendosje Adnan Rustemi ironizoi duke thënë se kot e dërgon në këto dy kryeqendra pa e dërguar njëherë të antarja e kryesisë së vetëvendosjes Dejona Mihali. Më pas reagoi dhe deputeti tjetër i partisë në pushtet Armand Muja. Forti kapër diku për krim e korrupsion duhet të jetë Edi Rama, gjersa detyrohet t'ia bëjë këtë mënyrë vetes publikes para gjithë kombit shqiptar. Ndërkohë reagime pati edhe nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Të jemi të qartë të saktë, kompetent për propozimin e statutit të asociacionit, se dhe menaxhimin me partnerët ndërkombëtarë është vetëm qeveria e Kosovës, askush tjetër, asnjë qeveri e ndonjë vendi tjetër. E ish ministrja jashtme e Kosovës Meliza Haradinaj, lidhur me këtë reagoi duke thënë se qëllimi mbetet ndarja e Kosovës. Pra tash agentët e idejës së shkëmbimit të territoreve janë vënë në lëvizje përjetësimin e asociacionit me kompetenca ekzekutive. Të mos gabohemi, qëllimi mbetet i njëjtë, ndarja e Kosovës. Ndaj kryeministrit Rama ka reaguar edhe ish presidenti i Shqipërisë Ilir Meta, derisa vlerëson se qeveria e Shqipërisë nuk duhet të flasë apo të propozoj politika që duhet të zbatohen brenda Kosovës pa u konsultuar paraprakisht me Kurtin dhe institucionet legjitime në Kosovë. Kurti ka treguar vazhdimisht përgjegjësi dhe vullnet të palëkundur për zbatimin e marrëveshjes së Ohrit, ndërsa te Vučić nuk e kemi parë në asnjë rast një gjë të tillë. Përkundrazi, një sër veprimesh të tij kanë demonstruar të kundërtën. Veprimin e kryeministrit Rama ish kryeministri Sali Berisha po e cilëson si aktin më të shëmtuar në historinë e marrëdhënieve të dy vendeve. Argati Vučićit në detyrim ekstrem shpalosi vetën si një vasal. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama tha se ky draft i asociacionit është i punuar nga ekspertë të nivelit më të lartë amerikan dhe evropian.